vitin 2013, kur kam vendosur edhe të kam marrë vendimin për divorc, kam bërë padin, dhe pas ftesës së gjykatës për seancën për shkurorzim, aty nuk kuptohet se janë tri pika që diskutohen dhe mirë vendim nga gjykata, është kujdestaria e fëmijët, alimentacioni dhe divorci formal. Pas përfundimit të vendimit të gjykatës, aty më është besuar fëmiju, do të thonë kujdestarinë ka marrë vetë, dhe është caktuar alimentacioni për vlerë për 130 euro që babai i djalit të paguaj. Urdhërohet nga gjykata që prindi kujdestar të hapë në llogari bankare për fëmiju, dhe unë atë kam kryer në afat ligjor kur edhe është kërkuar nga gjykata. Që nga ajo ditë asnjëherë nuk është paguar, unë kam njoftuar ish bashkëshortin të më llogarinë e djalit ku ai duhet të kryej obligimin ligjor, ndërsa nuk është paguar asnjëherë alimentacioni. Vite me radhë kam vepruar nëpër gjykata, ka qenë shumë e vështirë sepse unë kisha kujdestarinë e fëmijëve, isha në punë dhe mundesh ke gati çdo muaj të shkoj në gjykatë, të interesohem, të bëj ankesa, të bëj kërkesa të ndryshme. Pas një kohë të gjatë, kur unë konsiderova ndoshta më shkon të mendja të dorëzohem, po fal përgjegjësisë që kisha ndaj disa nënave të tjera, unë nuk doja të isha një shembull i keq për to që ti dekurajoja, andaj edhe vazhdova duke kërkuar ndihmë në çdo institucion. Dhe këtë e bëja sidomos nëpër gjykata, nëpër të avokati popullit e të tjera. Pas një periudhe të gjatë, mund të them, u drejtova në qendrën për ndihmë juridike të IKD-s, ku kërkova ndihmë edhe prej tyre, konsideroja si shpresën e fundit apo dera e fundit për mua. Me të takuar jurista në qendrën për ndihmë juridike të IKD-s, më janë kërkuar dokumentat. Unë kisha një folder i cili peshonte mbi 2 kg gjysmë, sepse kisha shumë ankesa dhe kërkesa në të. Andaj isolla të gjitha dhe filluan procedurat tutje nga ta në një formë shumë intenzive apo mënyrë intenzive. Dhe çfarë bëm bashk e bënëm një kërkes, apo mbarim në fakt juristat e bën dhe dërguan në gjykatë. Në afat rekord u morë edhe një vendim nga vetë gjykata për përmbarim. Prapë se prapë, ish bashkëshorti im apo babai i djalit tim bëri ankesë duke mos pranuar të paguaj alimentacionin në vlerën 130 euro. Pastaj juristat e bën një shkresë tjetër, të cilën e dërguan prapë në gjykatë dhe kjo u aprovua nga gjykata. Mund të them që brenda një viti ish bashkëshorti im apo babai i djalit tim është detyruar që t'i kthej mjetet në llogarinë e djalit apo të kryej obligimin e tij ligjor. Me këtë e kam konsideruar si një shpresë apo një inkurajim nga nënat e tjera, të cilat me të marrë vesh se është realizuar kërkesa ligjore apo obligimi ligjor e ish bashkëshortit tim, kam filluar që të bëjnë kërkesat për alimentacion. Kjo ka ndikuar shumë pozitivisht si në aspektin tim personal, po ashtu edhe tek nënat e tjera, sepse ato e kanë konsideruar si një humbje kohe apo një humbje të energjisë, humbjet mjete financiare, të cilat me vitet të tëra vazhdojnë të kërkojnë të drejtën e tyre të alimentacionit. Për 9 vite mas pagesë të alimentacionit, të borgje apo obligimi i tij ka qenë mbi vlerën 10.000 euro. Dhe ai është detyruar të paguaj, kështu që e kam konsideruar se një punë të zellshme, të përkushtuar, të qendrës për ndihmë juridike të IKD-s apo juristave të tyre, sepse me të vërtetë për mua ka qenë pothuajse e pamundur realizimi i të drejtës ime ligjore. Andaj, shumë shpejt, brenda vitit, e thashe dhe me arët, brenda vitit është realizuar obligimi në vlerën mbi 10.000 euro, ku tani djali im e ka pranuar vlerën të cilën i takon ligjërisht dhe po ashtu edhe në aspektin moral, unë mendoj se dhe fëmijë im tani ndihet më mirë, përveç aspektit tim, ku unë jam liruar shumë nga një obligim të cilin e kam patur ditor dhe një ngarkesë ditore, unë e konsideroj si një fitore për vetën time, për ndoshta mund të them se është një fitore dhe për IKD-n të cilët e kam bërë vërtet një punë të mrekullueshme.